Pas dyorve e debate, Komisioni Regulator në KGZ nuk mori një vendim për modelin e fletës së votimit që do të përdoret në 25 pril. Në mledhin e kësaj të martë, edhe pse në të rezë kishin tre variantet e fletëve të votimit, antarët e Komisionit Regulator dhe përfajsuësit e partive politike diskutimin e përqëndruan bi kompetensat për marin e këti vendimi. Pas disa propozimeve dhe kundushtive me santarve të regulatorit, Komisioneri Zjedheve Lirian Celibashi e tërhoqë jakt propozimin e ti duke theksuar se do të cilë një propozim të ri me një model të vetëm për fletën e votimit që të të përdoret në 25 prilë.